Për standardin e nivelit financiar të korrupsionit që kanë vendosur pushtetarët e rilindjes, vlera 33.000 euro është shumë e ulët, por objekti për cilin është bërë tenderi nga kryebashkiaku i Vlorës është treguesi shpërfilljes së plot të ligjit. Referuar dokumenteve të publikuara në buletinin elektronik të APP, konstatohet se bashkia Vlorë në datën 10/2020 ka shpallur tender për dekorin e 5 maj të dëshmorëve, 9 majin e fitores mbi nazifashizmin dhe hapjen e sezonit të plazhit. Fituesi i tenderit është shpallur e publikuar në datën 17/7/2020. 4 muaj pas dy datave historike, 5 e 9 maj dhe 13 dit pas mbylljes e sezonit të plajit. Si që duket, nga që tenderi është bërë, pasi kanë kaluar këto data e nuk bëhet zhurmë, oferta fituese është vendosur në vlerën e fondit limit, hëm ose e banorët e Vlorës i paguajnë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.